Historia e kalas e kaninës fillon qysh herët, ndoshta më herët se sa periudha ilire. Provat arkeologjike, ndonëse të pakta, provojnë se kanina si vend banim duhet këtë qeni banuar që 3.000 vjet më parë. Pushtimet e shumta të tokave shqiptare kanë lënë gjurmë të thella edhe në kalan e kaninës. Shenja më e dukshme e këtyre pushtimeve është rënimi i saj. Burimet e shkruara mbi këtë kala mbërrin në të shumtën e rasteve nga kronikanë të huaj, bizantin dhe turq. Ndërsa ato gojore, legjendat dhe këngët popullore, me gjithë pasaktësitë e tyre, sjellin përmes shekujve kujtimin për bëmat e njerëzve që ngelën sinonim i vetë historisë së kaninës dhe kalas së saj. Të tilla janë gojdhënat dhe këngët për Gjergjarianitin, si dhe princeshën Regjina. I pari shqiptar që urrek të ndërmarr një studim serioz mbi historinë e kaninës është studiuesi dhe politikani e qirem Bej Vlora, pinjoll i shquar i familjes Vlora, kushëri i afërt me Ismail Bej Vlorën, kryeministin e parë të Shqipërisë së Pavarur në vitin 1912, që të dy me origjinë nga Kanina. Në monografinë e tij mbi kalan e kaninës, të shkruar rreth viteve 1950, e qirem Bej Vlora bën një përshkrim të hollësishëm pamor të rënojave të kalas, bazuar mbi rrëfimet e një gruaje 96 vjeçare, të cilën ai e pat takuar në vitin 1900. Ajo ishte dëshmitarja e fundit okulare që ka jetuar shkëlqimin e kalas në fillimin e viteve 1800. Gjithashtu, ai referohet një numri kronikanësh të perandorive më të mëdha të kohrave, gojdhënave popullore si dhe mbetjeve arkeologjike. Sipas e qirem Vlorës, kalaja e kaninës ka njohur tre rindërtime të rëndësishme. E para gjatë sundimit të perandorit bizantin Justinian, e dyta gjatë sundimit të prisit arboror Gjergj Arianiti, dhe e treta gjatë sundimit turk në kohën e Sultan Sulejmanit në fillimin e viteve 1500. Gjergj Arianiti, babai i Doniga Kastriotit, pra vjerri i Skënderbeut, është figura e parë e madhe historike e lidhur me kaninën. Dikur një sundimtar i Shqipërisë mesme, martesa me Maria Muzakën, të bijen e sundimtarit tjetër arbër, i dha ati edhe të drejtën e sundimit mbi krahinën e Mallakastrës dhe të Vlorës, përfshir edhe kaninën dhe kalan e saj. Mendohet se takimet e para me dhëndrin arshëm, Gjergj Kastriotin, të jenë mbajtur pikërisht në kaninë. E qirem Bej Vlora e përmend kaninën edhe për faktin tjetër interesant. Në teqen e saj, e ndërtuar mbi gërmadhat e objekteve shumë të lashta të kultit pagan, janë zbuluar varret e tre kryeministrave otoman, që mendohet se mund të kenë origjinë shqiptare. Gjithashtu, kanina përmendet në historinë e luftës së Vlorës si një ndër vend luftimet ku luftëtarët shqiptar u ndeshën ashpër me forcat italiane në vitin 1920. Për vizitorin e sotëm, kalaja e kaninës ofron një pamje të rrallë piktoreske mbi fshatrat përreth, mbi gjirin e Vlorës dhe qytetin historik të pavarësisë, që të kaluara në vetë e shet të pandar me kaninën e vogël, por me histori të madhe. Pasqyra Shqiptare falenderon Logo Print dhe drejtuesin e saj Fitimin që mundësoi ndërtimin dhe mbajtjen e faqes son pasqyratv.com. Në mbylljet e emisionit sotëm të nderuar teleshikues, dëshiroj të falenderoj dy anëtarët më të rinj të klubit Pasqyra Shqiptare, dhe ata janë Elsa Galica dhe Niko Gjiri. Me donacionet e tyre përmes faqes tonë internet pasqyratv.com u mundësua pjesërisht realizimi i këtij emisioni. Këtu pëndajemi së bashku takimin e radhës të shtunën e arshme, si gjithë një në orën 2 pas dite. Për ju që nuk keni patur mundësi të ndihni sot para dite valet shqiptare, ju kujtoj se ai emision ritransmetohet të mërkurën orën 5:30 pas dite në Rogers TV, kanali 10 ose 63 në varsi të vendbanimit tuaj në Greater Toronto Area. Miru pafshim. Qiljeta, Ingridjoni dhe Labi të tre në koncert për shqiptarët në Kanada, të shtunën në mbrëmje më 3 tetor në Club V, 88 Yorkville Avenue në Toronto. Siguroni biletat që tani duke kontaktuar Flair Entertainment.
Ylli I muzikës së lehtë dhe asaj popullore të përpunuar Aurela Gaçe mes shqiptarëve të Kanadas më 3 tetor të shtunën në mbrëmje. Telefononi më një herë për bileta në numrin që shfaqet në ekran. Me rastin e 7 vjetorit të fillimit të transmitimit të emisionit Pasqyra Shqiptare, më 10 tetor 2009, ditën e shtunë në orën 7:30, në Victoria Chapel në Universitetin e Torontos, Trio Famous jep një koncert me pjesë shqiptare dhe të huaja, të përshtatura për trio instrumentale nga kompozitori Jani Papadimitri. Këtë radhë Trio Famous rikthehet në skenë me një program të freskët dhe plot shkëlqim. Mbrëmja brillante është mbushur me melodi, virtuozitet, klas dhe nostalgji. Sponsor të koncertit, Ardian dhe Renata Bulli të Remaxit, si dhe avokati shqiptaro-kanadez Anton Brunga I Brunga Law Offices. Rezervoni sa më parë biletat në përmjet kontakteve të pasqyrës shqiptare. Ka shumë kujtime, dashuri e ma, diku se rrugë, më tej një park. Pas shumë vite, Fehe monte këti, gjyra më vëron, djelle freski, shë jetë val, ëndra po maji, rrugës këse mbrëmje, djehem djaliri. Unë jam nga Tirana, unë e vardi sarë, hapat e mi, Emisioni u mundësua pjesërisht nga Floka Salon & Spa, ku bota e bukurisë dhe kënaqësisë ju pret përzemërsisht.